Në kuadrë të 16 ditve të aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore, Shoqata Bash Art në bashkëpunim me Europe House organizon një aktivitet në qytetin e Shkodrës, ku inaugurua një vepër arti murale e tituluar Dhun of Power On, e cila simbolizon sakrificën e gruas. Kras kryetari të bashkisë Barspahia ishte edhe ambasadori ABE-s në Shqipëri, Kristen Hohman, të cilën përshëndetën këtë aktivitet dhe vlerësuan rëndësinë e aktivizmit kundër dhunës ndaj grave. Unë e vlerësoj shumë këtë iniciativë, e cila padyshim do të ketë impaktin e vet në mënyrën shumë origjinale nëpërmjet këtij murali i cili shtohet atyre veprave të artit që Shkodra i ka pafund, por që sigurisht kjo mban peshën e vetë jashtëzakonshme për vetë atë çfarë simbolizon dhe përfaqëson. It's a great pleasure to be here, even though we are talking about something... Jemi këtu në kuadër të 16 ditëshe të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Dhe në fakt në gjithë Europën, po kështu dhe në Shqipëri, ditë pas dite, vajzat dhe gratë përballen me huajtje, përballen me dhunë. Kjo është arsyeja pse ne duhet bëhemi bashkë në mënyrë që ta luftojmë këtë dhe hapi i parë për ta bërë, është flasim për të, ta përmendim, të flasim hapur. Në fakt, çfarë mund të jetë më e mirë është për ta bërë këtë sesa kjo murale. Një murale mrekullueshme ku njerëz mund të kalojnë, mund të ta shohin, gjithashtu edhe të lexojnë poezinë shkruar në ta. Në fakt, është e shprehur nëpërmjet mënyrës artistike kjo legjendë e Rozafës që e bëri Shkodrën më të fortë. Sakrifica e saj e bëri qytetin më të fortë, e bëri qytetin më të qëndrueshëm. Dhe në fakt, duhet që gjithkusht përshihet që ta bëjë një gjë të tillë, vërtet që ne si BE e kemi financuar, por në fakt është dashur një sër njerëzish që ta bëjnë këtë gjë. Muralet janë kthyer në atraksionin më të ri turistik në disa qytete të vendit, ku syri kurioztarit qytetarëve manitet nga ngjyrat, ndërthurja e elementeve dhe sidomos nga mesazhet që transmeton ky art.